Shërbimi informativ shtetror është inekzistent dhe nuk ka sjell asnjë informacion për shpërthimet e fundit me tritol, gjë e cila cënon sigurinë kombëtare. Këto janë akuzat e drejtpërdrejta që u bën nga ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri për institucionin e shërbimit informativ gjatë një seance dëgjimore në Komisionin e Sigurisë. Tahiri shtoi se me shpërthimet e tritolit është hapur një fole krimi që nuk ishte më parë dhe se në bashkëpunim me prokurorinë çdo rast do hetohet si akt terrorist. Jemi duke zhvilluar hetimin më të plot ndonjëherë në historinë e policisë shtetit, pa kursyer askënd, sepse nesër rezultatet mund të tregojnë gjithçka. Unë dje kam pasur një takim me drejtorin e shërbimit informativ, të cilit i kam komunikuar se inaktiviteti, mos marrja informacionit dhe mos dhënja informacionit cënon sigurinë kombëtare lidhur me këto akte terroriste. Sot që flasim kam zero informacion lidhur me këtë që ndodh nga shërbimi informativ i shtetit. Kjo është e papranueshme dhe cënon sigurinë kombëtare të shtetit shqiptar, cënon jetën dhe shëndetin e qytetarëve shqiptar. Dhe pres prej tij që të më japi informacion lidhur me këto akte terroriste si detyrë themelore e shërbimit informativ të shtetit. Shqipëria, ne jemi të gjithë dëshmitarë, është ndruar në këto 5 muaj në Republikën e Tritolit. Që ju gjendeni sa herë që tritolin në vë qeveria, gjendeni aty, dhe ju nuk gjendeni asnjëherë aty kur tritolin në vë krimi. I thirrur në Komisionin e Sigurisë për vrasjen e dy vëllezërve Çollaku në dhjetor të vitit 2013 në Follorinë të Greqisë, Tahiri u përgjigj pyetjeve të deputetëve rreth informacionit që policia shqiptare disponon dhe veprimet që po kryhen për zbardhjen e plotë të ngjarjes. Çfarë provash i keni referuar ju prokurorisë që ju kanë çuar në konkluzionin që këta dy shtetas janë vrarë? Si ka mundësi që ju nuk gjeni kohë për të ardhur dhe për dhënë shpjegime në këtë komision për një ngjarje kaq të rëndë, ndërkohë që ju jeni çdo ditë në dispozicion të çdo televizioni, sado periferik që të jetë? Cili është versioni zyrtar që keni marrë ju nga policia greke? Dhe këtu do të ishte i dokumentuar. Kjo është një çështje që ka ndodhur jashtë jurisdikcionit ose jashtë territorit të Republikës Shqipërisë. Megjithatë, mund t'ju garantoj që qeveria, shteti shqiptar ka ushtruar të gjithë kompetencën rradh part për t'u informuar për dosjen e ndihmore. Prokuroria ka nisur një çështje me kërkesë të policisë dhe pret që të zbardhet çështja tërësisht. Mbledhja është shoqëruar me debate të forta mes deputetëve të Partisë Demokratike dhe deputetëve të majorancës. Ti fokusoj pyetjet në kompetencën territoriale që kemi ne në veprimet e para ndihmore